me premtimin për heqjen e fashës mbrojtëse 300 kW dhe aksionin për vjedhësit e energjisë elektrike. Qeveria shqiptare duket se ka fituar besimin e Bankës Botërore për të jetësuar marrëveshjen prej 150 milion dollarësh që do i shërbejë më këmbjes së sektorit energjitik në vend. Më inkurajoi nismat e ndërmarra nga qeveria. Ajo fash 300 kW ka qenë gjithmonë një element që ka gjeneruar abuzime dhe heqja e saj është e domosdoshme në mënyrë që të sigurohet energji për të varfrit dhe personat në ndihmë ekonomike. Duket se përgëzimet e Bankës Botërore për lëvizjet e fundit të qeverisë në drejtim të këtij sektori i kanë dhënë zemër kryeministrit të mos i trembet as çmimit politik që mund të ketë aksioni kundër vjedhjes së energjisë. Shefi i ekzekutivit nuk la pa ironizuar edhe mënyrën e vjedhjes së energjisë elektrike, që nga vetë operatori i sistemit të shpërndarjes deri te konsumatori më i thjesht. Ne kemi bërë zgjedhjen tonë shumë qartë. Ne jemi këtu për të bërë zgjedhjet e duhura me çdo çmim politik. Por nga ana tjetër, unë jam i bindur që jo vetëm opinioni publik e kupton, por opinioni publik e dëshiron që më në fund në Shqipëri të vendoset shteti ligjor, ku të gjithë janë të barabartë përpara detyrimeve. Jemi marrë dhe do të merremi intensivisht me ata që kanë dhe nuk paguajnë, dhe që kanë shumë më tepër se të tjerët dhe që vjedhin shumë më tepër se të tjerët energjinë që janë bizneset, dhe me hajdutët brenda kompanisë që janë bashkëpunëtorët, pa të cilët kjo vjedhje masive nuk mund ndodhi. Ndërsa ministri i energjitikës Damian Gjiknuri është ndalur gjërësisht në destinacionet që do të përthithin 150 milion dollarët e marra borxh nga Banka Botërore për ta kthyer këtë sektor nga humbje për buxhetin e shtetit në një mundësi për të gjeneruar të ardhurat në ekonomi. Një pjesë e mirë e fondeve të kësaj pakete për 95 milion dollarësh do të investohet në sektorin e shpërndarjes dhe synon kompletimin me maca të 300 mijë konsumatorëve për forcimin e dy në stacioneve në Tiranë, duke rritur furnizimin, sigurinë e furnizimit në zonën e Tiranës, instalimin e 2600 kablove të llojeve të ndryshme të tensionit ulët dhe të mesëm, duke shoqëruar me montimin e 500 kabinave dhe mbi 10.000 shtyllave të tensionit ulët që do mbulojnë kryesisht zonat më të populluara që përbëjnë ato edhe më problematike. Gjithashtu do të përmirësohet dukshëm qendra e dhënave të sistemit transmetimit dhe do të ngrihet sistemi modern i faturimit. Projekti për rimëkëmbjen e sektorit energjetik synon të ul humbjet në rjet nga 40% në 17% në vitin 2019. Gjithashtu synohet që sektori energjetik të kthehet nga një sektor i zhytur në borxhe në një sektor financiarisht të qëndrueshëm. Niveli i arkëtimeve në sektorin energjetik aktualisht është në nivelin 84%.